Tirana ka qenë gjatë gjithë ditës në pushtetin e ujit, por në mbrëmje në zonën e Don Boskos, situata duket se është e njëjtë dhe uji vazhdon të jetë prezent përgjatë rrugës. Ndodhemi në rrugën Don Bosko, e cila njihet për problematikën e saj me përmbytjet në çdo rast kur ka rreshje, dhe e tillë është situata edhe sot, ndonse është dita e parë e rreshjeve për këtë vjesht. Situata, sikurse mund ta shihni edhe nga planet, është e qartë dhe duket se rruga Don Bosko vazhdon të jetë ende në pushtetin e ujit. Ndërkohë, në rrugët e tjera që kanë shfaqur problem gjatë ditës në mbrëmje situata shqetësuar dhe qarkullimi është kthyer normalitetit pa praninë e ujit. Përveç rrugës Don Bosko, sipas një vëzhgimi të bërë nga RTV, rezulton se të gjitha rrugët e tjera kryesore në krye qytet janë të hapura dhe nuk kanë asnjë problem pas rreshjeve të gjatë gjithë ditës së sotme.